Po pse nuk e kemi këtë? Sepse drejtësia ka një gjë. Ajo piktura atje dhe ajo busi i thot me sy të mbyllur është shumë signifikative. Nuk ka dalë sot ajo. A ka dalë që në Romën e lashtë, në kohën kur janë krijuar institucionet e para dhe konceptet e drejtësisë. Dhe këta e kanë kuptuar reformën që do të jetë një produkt që vetëm duhet të dënojnë, vetëm të mbrohet shteti, por harrojnë një gjë, që parësore janë interesat për të mbrojtur interesat e të drejtave themelore të individit në proces. Se kur e provojnë në kuris, të gjithë ata deputet që ju thanë po, është e vërtet, po asnjëri si lexon ligjet kur. Me përjashtim 2-3 profesionistëve që të kapin momentet. Ose kur ju thua që ore shikoni këtë moment, për shembull, Spaku, kush do ta kontrolloj? Shikoni këtë. Ja u thatë juve atëre? Po. Si kanë si? Bën sikur se dëgjonin ata që e dinin problemin, që e kishin vënë në platformën e tyre. Të tjerët s'ja kishin iden. Biles një shprehje e famshme është një personalitet deputet kur kaloi Kodit Civil prej 600 dhe sa nene, e i thamë ne, po çfarë bën mos e ka lut për një seancë? Po tha ai personalitet, po i në fushë tjetër, se s'po e përmendem, i tha, po ne të rishim edhe 6 muaj, ne ishim prapë. S'to merrni vesh gjë. Kështu që është detyrë funksionale dhe shumë e rëndësishme e strukturave profesionale brenda parlamentit. Komisioni i ligjeve do të ketë nën komisione, do të ketë ekspert të fushave, që kur thotë eksperti që kjo s'bëhet, ose kjo duhet kështu, të mos rish pasaj të riparosh ligjin. Shumë nga këta që titullar që bien në akuzë, thonë pse kështu e kemi bërë neve, kur i thonë kështu e ke bërë, pse kështu e kemi bërë, kështu e kemi bërë. Zotja Xhia, si është Spaku në pikë vështrimin tuaj? Është institucioni që ne e kishim ndërruar dhe shikuar, sepse me ato që thatë ju, me të drejt, ju proklamuat gjitha defektet e mëdha të sistemit të drejtësisë, por pikë vështrimi juaj është edhe si avokat. Pa e shmangur pjesën, po themi e rëndësisë avokat, se do flasim pak më vonë. Por unë flas si Max Xhia, si jurist, si profesor dhe si një autoritet dhe personalitet të drejtësi. Si është Spaku? Është institucioni që ne e ndërruam? Shiko, unë e pranoj çdo lloj kritike ose gjykimi që mund të më bëjnë teleshikuesi, i thotë po ti flet sepse je avokat. Po, është vërtet. Më ha kraba nga avokatia në çdo lloj debati. Por më mirë të më haj mua se sa t'i haj gjykatës dhe prokurorit. Sepse është parulla e famshme që më mirë 100 të fajtor i jashtë, se sa një i pafajshëm brenda. Dhe të pambrojturin është fisnikëri, është aftësi dhe është kuraj ose do debatosh. Do marrësh dhe kosto të tjera përsipër. Tash vim tek pyetja juaj. Për mua Spaku është një organ shumë i rëndësishëm në sistemin e drejtësisë. Jo vetëm në ndëshkim, por kryesorja është në parandalim. Spaku. Ka parandaluar? Absolutisht po. Po këtë jemi të gjithë, e shohim se frika. I ka drejtur, ha? Tashi, të vim te Spaku. Po. Ishte instruktore domosdoshme dhe shumë e rëndësishme. Spaku ka nevojë për 2 probleme që do të fokusohet ligjvendësit tek Spaku. E para, do ta zhveshin nga shumë nene që janë kot, që e ngarkojnë atë. Të japin atë detyrë, të japin atë objekt, ta fusin atë rrugë që ai është krijuar për atë. Ti më i fokusuar këtë fjalë. Po, për atë mos i ngarkohet me edhe aty janë mbush me dosje. Domethënë ju jeni duke thënë që ai të godas korrupsionin në politikë, në shtet, domethënë, dhe krimin organizuar këtu. Po, për shembull, çfarë ka tjetër? Për shembull, shkelja barazisë të shtetasve në tender. Po. Për mendimin tim, kjo dispozitë do të hequr fare, është një dispozitë administrative. Pse? Unë vlerësoj tenderin, kush hyn në tender. Dhe kriteret që unë vlerësoj i cakton enti tenderues. Tashi, kjo është një veprimtari administrative. Nëse unë gaboj, është Agjencia Prokurimit Publik që më kontrollon mua. Nëse edhe ajo gabon, është Gjykata e Apelit administrativ. Nëse edhe ajo gabon, është Gjykata e Lartë. Kolegji administrativ. Këta tash kanë ngritur dhe në kuadrin e veprës penale. Që do të thotë, vetëm kur provohet korrupsioni është tjetër gjë.
Por s'mund të thuhet që pse ke vlerësuar këtë apo ke vlerësuar këtë subjekt. Po thoni ju, çdo tendër, ka 100 filtra. Jo, çdo tendër mund të shkojë në SPAK. Po. Një person të kallëzoj atje që thotë që kemi hyrë 2 veta, mua më ka shkel drejtat, ka korrupsion. Fillon aty direkt. Po, do filloj sepse është e detyruar që ta regjistroj si çështje, të bëj hetimet për atë punë. Pastaj fillon as e fillon është tjetër gjë. E kuptoj. Pra, në këtë aspekt SPAK-u do çliruar nga shumë vepra penale që janë kot. Edhe nga shumat e korrupsionit. Kjo, në fakt, edhe vetë ata e kanë ngritur. Po, është ngritur. Zoti Dumani ka thënë këtë. Dhe ajo që është kryesore, kjo sa duhet të jetë për mendimin tuaj, po themi dyshemeja. Po tash me nivelin ekonomik, me nivelin e buxhetit shtetit. Po, kupton? Se s'mund t'i thua shtetit sa më i pasur të jetë shteti, aq më do ngrihet dyshemeja e Qartë, po ja, shifra juaj. Po u them 10 milion. 10 milion e lartë. Të vjetra. Të vjetra. Po. 10 milion. Po. Nga shuma 10 milion të vjetra, ty në jurisdiksionin e SPAK-ut. Duhet të ketë SPAK, pastaj 9-10 milion. Kjo është për sa i përket kuadrit ligjor, për ta lehtësuar. Kurse SPAK-u ka një problem të madh. Kush e kontrollon SPAK-u? Tani kjo është pyetja $1 milion dhe tha dhe kryeministri. Kush e kontrollon SPAK-un? Unë nuk e di, nuk do t'i shkoj kryeministrit në logjikën e tij, as në shqetësimin e tij, por unë t'i them vetëm këtë zotëqar. S'do t'i bëj as elozhe dhe të më fali zoti Dumani se po përqendrohem 2 minuta ose 1 minutë tek. Sot kemi një titullar dhe të tjerë, se s'është vetëm Dumani, edhe të tjerë janë njerëz të ndershëm atje, të përkushtuar, kanë një tendencë të mbrojnë më shumë shtetin, dhe është normale, si thash shumë për profesion shtet. Profesion akuzë, prandaj është fjala prokuror, se merr prokuror në emër të shtetit. Prandaj thashun që dhe mua më ha kraba nga avokatia, nga individi, nga personat që janë në proces, por dhe atyre ju ha kraba nga shteti. Ky është një ekuilibër që vendoset, prandaj është ajo do të jemi palë të barabarta dhe ata, edhe prokuroria, edhe akuza dhe mbrojtja. Po ata kanë dhe një detyrë tjetër kushtetuese. Çfarë? Që ata duhet të mbledhin prova, jo vetëm që janë kundra individit dhe në favor të akuzës, po dhe të mbledhin prova dhe në favor të individit. E kanë detyrim kushtetues, e kanë detyrim në kohën e procedurës. Specifikisht, në enitet. Kështu që, në qoftë se sot kemi një ekip të përkushtuar, me një drejtues që për mua personalisht, dhe nuk më del dot njeri të më thotë që s'është kështu, është njeri jo vetëm i përkushtuar, po është njeri që e ka çak karrierën e vet me shpatullat e vet, me ndershmërinë e vet, i pa korruptuar, profesionalisht, po mirë. Ne nuk duhet të themi që institucioni është i sigurt dhe s'ka nevojë për kontroll sepse është zoti Dumani. Po ku mos jetë zoti Dumani? Se nuk janë individ ata që sigurojnë garancinë e është ligji ai që siguron garancinë e institucionit. Pra kush e kontrollon? Për shembull, unë me shumë të drejtë mund të them, dakord zoti Qafaku. SPAK-u çon akuzën në GKK, në gjykatën e kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Dakord? Po. Dhe po ky SPAK, për çdo rast ky fillon procesin kundra gjyqtarëve të shkallës parë dhe shkallës dytë. Ky SPAK. Kështu e ka procedura. Po. Atëherë, më thuaj ti ku ka më garancinë kur ky gjyqtari është në kontrollin e akuzës, që ky prokuror mund të ngrenë çdo kohë akuzë ndaj gjyqtarit. Si duhet ishte? Do të ishte kështu. Si? Që gjyqtarët e shkallës së parë dhe ata apelit GKK-s duhet të hetohen nga një trup e veçantë në prokurorinë e përgjithshme. E veçantë? Patjetër. Patjetër. Një. Po pse se bët? Se s'donin ta bënin. Do të kjo është propozuar zoti Axhi? Po, dhe s'donin ta bënin. Po kush e do ta themi këtë se tani kur i vjen politika ti e di që e kam atë kuraj. Jo, nuk ka ndyshim se mua më bëri shumë përshtypje. Kjo kaloi sikurse kapi njeri. Po ku t'ia kërkonte zoti Rama këtë kishte grupin parlamentar aty? Kjo kaloi sepse nuk e ata që e kuptuan ikën. Domethënë 2-3 veta që ishin, e lam e pam që ishte e kotë edhe. Kjo është e para. E dyta, kush e kontrollon SPAK-un nga pikpamja e procedurale, nga pikpamja e zbatimit të kompetencave të SPAK. Do thosh ti që e kontrollon gjykata nëpërmjet vendimeve të saj, nëpërmjet seancave paraprake etj.
Po në rrugë vertikale, kush e kontrollon? Sipas traditës që kemi pasur deri tani. Po. Nuk vjen e keqja zoti Qafoku sa më shumë kontrolle të kesh. E keqja vjen kur s'ke kontrolle. Thash, sot është zoti Domani, nesër ikën vjen një tjetër. Jo, zoti Domani nuk ndryen dot te një dosje tjetër, zoti. Absolutisht. Po pra. Biles e di çfarë ndodh sot. Po. Prokurorët kjo është tash që janë në një terren që i ndan thika për të bërë të korruptuar. Sepse thotë unë s'kam kontroll në asnjë vend thotë. Edhe prokurori i jurisdiksionit të zakonshëm. Thotë unë jam i pavarur, e bëj unë si dua unë procesi. Hej dorë, e ndryshoj akuzën. Ndan thika edhe një herë, ndan thika. Ndan thika këtë. Për të qenë korruptuar. Sepse kjo, po pra, më përqendrohet dhe ma kuptoj këtë. Ky sistem që kemi nxjerrë neve, që prokurori është i pavarur në çdo çështje, po, kërkon, e thash në fillim, bazohet në njerëz perfekt, të pa korruptueshëm, profesionalisht të shkëlqyer. Ideal, po pa tjetër. Këta, sepse këta kanë, proceduralisht ka një kompetencë, ata fillojnë akuzën edhe ndaj presidentit të Republikës, ndaj çdo ministrit. Pavarësisht nga lloji veprës penale, mjafton që vepra penale të jetë në fushën e jurisdiksionit të tyre dhe fillon, s'kan kontroll. Atëherë pyetja ime është, nga 20 prokurorë që ka Spaku, sa është përqindja e tyre që ti i vlerëson si Altin Domani, që kanë ndreshmërinë, profesionalizmin, përkushtimin? Shiko, unë i vlerësoj që të gjithë, ta them me sinqeritet. S'dua fare për të qenë në konformizëm. Po, që të gjithë i vlerësoj. Po. Por anë profesionale është tjetër gjë dhe ndeshmëria është tjetër gjë. Po jo, ju thatë që në majtë të thikës, po? Po pra, një kjo, e dyta, ajo që thash në fillim, që për të qenë brenda, tjetër edhe një mosha, unë jam fanatik në këtë. Mosha në këto institucione që janë crucial për interesat e vendit, do të jetë një moshë e pjekur. E keni fjalën që aty ka të rinj? Unë kam qenë kundra që nga sistemi i emërimit në gjykatë lartë. Diti sa duhet që të jetë më të jesh mas shkollës magjistraturës antar gjykatës lartë që mund të bësh 13 vjet. Do me thënë, mbaron 23 vjeç. 3 vjet do të kesh eksperiencë praktike, 2 vjet shkollë, i thon 5, 23 dhe 5, 28. Edhe 13, 41 vjeç shkon gjykatë lartë. Gjykatë kushtetuese duhet të kesh obsesion, do të jetë ndonjë 50 vjeç. Rasti veçantë. Po 55 që kur mbaron aty të den pension. Jo, mbaron aty dhe pastaj të fillosh punë ose të shkosh në apel. Jo, aty është kulmi. Është reputacioni. Nuk ata me paruke, me kështu, me togat e rënda. Kështu që atje ku fatet e njerëzve dhe çështjet janë të kardinale, do të kesh njerëz me tregues kardinal. Po për Spakun edhe në Spak e keni fjalën? Patjetër edhe Spakun. Çfarë moshe ka aktualisht moshë mesatare Spaku? 35 vjeç. 40 vjeç. Për ju duhet të jenë më shumë? Jo, ka 35 vjeç, ka 35 vjeç, ka 37, ka 40. Jo, sa duhet të jetë për mua? Mosha më mbi 40. Mbi 40. Absolutisht. Por do të ketë staf oficer të policisë gjyqësore që i themi ne BK-ja. Tani, zoti Axhia, vim te një çështje që është më e diskutuar dhe çështja numër 1 sot në drejtsinë shqiptare, ajo e kryetarit të Bashkisë së Tiranës, zoti Veliaj. Ju jeni avokat i zonjës Ajola Zoze, bashkëshortit, por që nuk është e ndarë nga çështja e madhe. Tani, çfarë po ndodh me këtë çështje? Është diskutimi më i madh që mund të ketë ndodhur në këto 35 vjet. Dhe lajmi i fundit është që pikërisht një përgjim presupozohet që është bërë në qeli zotit Veliaj, që ka folë me celular, ka ndalë sot në media, janë hakeruar, pra janë nxirë nga dosja. Ne kishim një marrëveshje, por unë prap nuk i shmangen pyetjes, që të mos hynim në çështje konkrete. Sepse janë çështjen e tim. Megjithatë, unë jam i detyruar të sjell natyrisht. Jam i detyruar të sjell për para juash si përgjigje edhe si kundër përgjigje të gjithë terrenit, qoftë mediatik, qoftë edhe si është mbarsur opinioni, ose si është informuar opinioni. Deri tash, Spaku ka përdor taktikën e informimit nëpërmjet medias, të opinionit, ndaj çiftit Veliaj. Që do të thotë? Që do të thotë që e ka hedhur informacionin gjysmë. Për shembull, në qoftë se thotë që 700.000 euro kanë qenë donacionet në OIF, në organizatën
jo fitim prurse, që ishte e drejtuar nga bordi, edhe në kryet bordit ishte zonja Zota, është i mangut, është tendencios. Pse? Ta themu. Sepse nuk thot për sa vjet janë to. E parë, që janë për 7 vjet. Po për sa vjet janë? Për 7 vjet. E dyta, nuk thot sa nga këto janë nga buxheti i bashkisë, se thot, s'ka asnjë. S'ka asnjë. E treta, ku kanë shkuar këto para? Se thot, ato në para të gjithë në rrugë bankare janë quar në aktivitetet kulturore të organizuara në Shqipëri. Dhe të fokusuara natyrisht në kryeqytet, se kryeqyteti i ka. Dhe nuk thonë në fund si ka nikur gjithë rrugë bankare. Dhe nuk thonë çka ka ngelur. Arabelit, që është kjo, OJF-ja, i kanë ngelur 21.000 euro, nga të cilat duke hequr tatimet, 17.000 euro janë pagesa $200-300 për stafin, për ajolën, në muaj, për gjithë të periudhë. Pra, o jepja opinionit, jepja të gjithën, o mos ja jep opinionit, sepse diti që ky opinion, po i përmende korupcioni, po i përmende që Zoti Qafoku ka marrë lekë kështu, me një kryot. Pra, është përdorur një taktikë shumë sinqert. Tani derisa është Zoti Dumani ju e vlerësua atë. Kush e ka bërë? Shikoj një minutë. Se ju zbesoni që ka bërë Zoti Dumani? Një minutë. Mediat shqiptare kanë akses të jashtëzakonshëm në SPAK edhe gjithanë. Po jo, shqyqy që kanë. Po shqyqy që kanë. Por të jenë konsekuente dhe të jenë transparente, ta thonë deri në fund. Dhe ta thonë në plotshmërinë e ju keni fjalën që këto media kanë informacion po bëjnë politik? Po media s'bën vetëm politik, më bërë. Politik, bën dhe politikën e vetë, të grupit vetë. Të interesave të vetë. Interesave ke fjalë. Po, pa tjetër. Po media, prandaj është pushtet. Dhe pushtet shumë i fuqishëm. Dhe që media, se s'po marr përsipër çfarë duhet bëj me media. Media duhet të jetë shumë e kujdesshme. Shumë e kujdesshme. Media do të ruaj ekuilibra. Jo, media nuk ka rregulla në këtë drejtim, zoti. Nuk ka rregulla, po ka shkolla që nxjerr gazetarët. Unë jam vetëm mësim atje. Po pra, çfarë keni fjalë? Domethënë, duhet të qëndroj statike dhe fanatike e objektivit të medias. Qofse ai jep opinionit një informacion do të jetë plot. Po patjetër. Marrim rastin e dieshëm, bile unë kam krahasuar atë me Watergate-in e famshëm në Amerikë, kur kryeredaktori Bernstein i erdhën ato materialet, përgjimet, nuk e mendoj dyshi, botoja siç ishin. Po. Dhe ndodhi dha adoreshën presidentit. Të mirë kuptohemi, nuk them mund mos japin. Të japin të gjitha. Jo, çfarë ndodhi me këtë rastin e fundit, ju jeni avokat dhe në cilësinë e kryetarit dhomës së avokatisë? Me këtë hakerimin. Sepse tani është hakerim? Hakerim, po patjetër. E sigurt kjo? Patjetër. Domethënë nuk e kanë nxjerr kush. Jo, është hakerim. Është hakerim. Po. Për mua. Po për ju. Për mua është hakerim dhe të mos harrojmë që niveli i hakerimit në botë ka arritur majat. Dhe ju jeni duke thënë që janë dhënë para për ta hakeruar dhe kanë dalë. Thash është hakerim, nuk thash interesi. Se hakerimi bëhet edhe për sport. Bëhet edhe për tani kjo për sport. Absolutisht. Po absolutisht për të fut në konflikt, për të diskredituar një institucion, për të diskredituar një person. Sport i fortë që nga. Po, shumë i fortë është. Po, se është sport. Atëherë në këtë rrethan, çfarë duhet bëj SPAK? Se duhet të hetojë kjo. Natyrisht ka marrë masat, më thanë me aq sa u informova, janë 2 persona në akuzë. Jo, 2 persona në akuzë janë arrestuar. Kjo është ana ligjore. Ana e sigurisë pasaj është marrë masat me profesionistë, me aparatura, me kjo është shumë i rëndë, kjo është skandal shumë i rëndë. Që të mbyll. Okej, është hakeruar, por ne duhet kemi garanci dhe siguri. Hetimi është sekret, po më sekret janë dokumentat në shërbimet e institucionet e specializuara. Atje do të kujdes për hakerimin. E keni fjalë për shërbimin sekret? Shërbimin sekret, natyrisht. Po sigurisht, se kur vidhet një institucion si SPAK-u, ne mendojmë tani që edhe ato të sekretet goditen. Unë kam informacion që ka çuna dhe goca, po veçanërisht çuna që janë më aventurierë, që janë të niveleve high class në hakerim. Që janë shqiptar? Shqiptar. Si ka njëri këta? I kanë kapur, edhe i kanë tërhequr edhe në pozicione i kanë njohur për t'i shfrytzuar.
S'po them më tepër se ka institucione qendrore në botë që i kanë marrë. Po, institucione botërore. Këta? Wow. Po ata i marrin që shfrytëzojnë që të pengojnë hakrimin. Jo, i marrin që të shfrytëzojnë ata që ti kthejnë në sistem mbrojtje për institucionet e tyre. Më e bukur që ka thënë. Po kjo është hakersat i marrin institucionet shtetërore për t'i përdorur për vete. Do të shërbim sekret. Po. Shërbim sekret. Po normale është. Po. Tani vim te cila është pozita e zonjës Zoza në këtë moment, zoti? Cila pozita procedurale është person ndaj të cilit zhvillon hetime. Ajo paraqitet në SPAK. Paraqitet dy herë në SPAK, 2 herë në muaj. Sot biles, unë jam këtu, ajo është atje, vati avokati tjetër e shoqëroj. Dhe se kjo si intereson njerëzve që ka një nivel shëndetësor, para disa probleme shëndetësor. Zonja Zoza? Po nuk ka problem, nuk është në një që intereson. Paraqitur sot. Ajo është po, është shumë korekte në këto. Është shumë bashkëpunuese dhe biles, për ta thënë kjo që tjetë edhe për ta mbyllur në këtë aspekt, besoj i do është dakord, që në kundërshtim me në mbrojtjen, ajo thotë unë dua të jap shpjegime detaj. Ose taktika jonë është të japë shpjegime në raport me pyetjet, pse të japësh ti shpjegime? Jo, thotë dua të jap shpjegime të gjithë. Për të sqaruar pozicionin tim. Qoftë lidhur me shtëpinë e babait, që është absurditet. Unë kisha zotin Majko këtu për para 2 ditësh, para disa ditësh, edhe ai është kandidat në Kavaj, po u qeshëm të dy sepse tha kam një vit e gjysmë, tha që rrit e shtëpi e vjerrit, tha në Qerret. I thashëm mos e thuaj këtë se të erdhi SPAK-u atij edhe të morim qafi tash. Edhe qeshëm të dy. Qelizat ato ku ishte revelia ishte në gjithë zonën se kështu ka drejtuar atë ka qenë siç është Majko tash, po ai ka qenë për Kavajën. Po. Gjitha zonë ka pasur Rogozhinën. Po jo, Majko është për Kavajën tani. Po mirë, po atë e di. Po pra është për Kavajën. Dhe prandaj rri në Qerret. I di shumë mirë, nuk jam fokusuar. Po jo, qeshëm se i thash, shiko. Pra janë, shiko, SPAK-u për shembull do të perfeksionohet ose mund të them që e di dhe anën civile të legjislacionit, të ndërthurur me legjislacionin penal. Por do të respektoj edhe kontratat. Nuk mund të thot a priori janë fiktive. Më kupton? Në qoftë se ajo është një vilë që është në emër të vjerrit, jeton vjerri, s'mund të thuash ti tash që jo po është e jotja dhe ta ludosh. S'ka ludim në drejtësi. As mund të thot gjyqtari që kam dëgjuar dhe gjyqtari thonë pavarësisht s'ka prova se ai e ka bërë. Diskutoj që ka bërë. Të tilla janë absolutisht të ndaluara në jurisprudencë. Janë jo vetëm të ndaluara, po ta kanë dhënë shembull kriminal nga më të fuqishmi që e dinin të gjithë. Po. Dhe e dinin që e kishte kryer vepër vetëm se s'kishte prova. Në dispozicion nuk është. Si e parashikoni zoti Axhia këtë proces, këtë mega proces tani? Të kujt? Të zotit Velia dhe zonjës Zoza. Ratë partë të zonjës Zoza që ju jeni... Për mua sqarimi i pozicionit zonjës Zoza sqaron edhe pozicionin e Reovelis. Do të zgjidhja e pozitës juridike të saj? Sepse akuzat deri tash të paktën, nuk e di unë, mund të ketë SPAK-u asa nën mëng, nuk e di, ose qa planesh që ju nuk i dim. Po, që ne si dim, kaj sa kemi pane në 66 fashikujt, të cilët po ju rikthemi, se janë shumë, jemi një grup avokatër, ata SPAK-u ka punuar 10 veta për një vit e sa. Për këtë çështje. Për 66 fashikujt. 10 veta? 10 veta. Se nuk është vetëm zoti Olsi Dado? Kanë oficer. Të BK-s. Po, BK-s. Kështu që Terion Velia kanë vajtë nëpërmjet zonjës këtyre episodeve që thonë për Bashortës. Kështu që sqarimi për mua, sqarimi i pozicionit natyrisht me prova, dhe kjo është detyra jone e ekipit të mbrojtjes, sqarimi i pozicionit të zonjës Zoza do sqaroj shumë edhe do jetë dritë mbi pozicionin e zotit Velia. Si parashikoni tani? Unë po pyes Max Axhin, një avokat nga më të mirë në Shqipëri. Si e parashikon? Për mua zoti Velia me kaq do çlirohet nga akuzat. Do çlirohet nga akuzat. Për mua. Kur është gjyqi? S'ka gjyq shpejt akoma. Po sa është afati? Një në radhë parë ne jemi në gjykatën e lartë,
Ne, domethënë kur them ne në çështjen e kësaj, zoti Evelia për masën e arrestit. Që është bërë rekursi për masën e arrestit, por po presim zbardhjen e vendimit, që edhe kjo është një problematik shumë e rëndësishme në sistemin e drejtësisë bashkë me reformën e hartës gjyqësore. Gjyqësore, se ajo duhet të trajtojmë. Që kështu është kur s'na dëgjuan. Po. Sepse nga ngarkesa e madhe që kanë gjyqtarët zgjatën 1 muaj, 6 muaj, 1 vit e gjysmë vendime që zbardhën. Po mos zbardhja e vendimit. Unë pres se mua fati fillon kur zbardhet vendimi dhe ma vën dispozicion që ta ankojmë. Qartë. Kështu që çështja nuk ecën, po rri aty. Për shkak të kësaj ngarkese të pastudiuar si shtama, të kthehemi tek e para që prishën rrugët edhe nuk lanë rrugë dyqësore që të vazhdonte. Zotja Xhia, ju thatë edhe për efekt po themi kohe. Në datën 10 maj mbaron periudha 3 mujore që zoti Veliaj duhet ishte në punë si kryetar bashkie. Çfarë ndodh në aspektin juridik? Ajo është një çështje tjetër, është një çështje që do të diskutohet, ka 2 opsione, ose të kalojmë në zgjedhje të reja, ose të vazhdohet me zëvendësinë. Po pyes këtë të dytën njerë, do të thënë që zoti Veliaj të vazhdoj procesi dhe në qeli, dhe në kryetar bashkisë që është komanduar kryetarët, vazhdoj në këtë, po kjo lejohet kjo? Do të me pa ligjin që t'jem korekt me fjalën që do them, do të me pa ligjin se kemi precedent i marrë. Se sa lejon. 3 muaj është ligji. Po është ligji për pushtetin vendor. Tani bie që pas 3 muaj zoti Veliaj nuk është më kryetar bashkie? Normalisht si të jetë ligji. Do bëhen zgjedhje të reja. Në qoftë se ligji ka kështu. Megjithatë unë shpresoj shumë që gjykata e lartë do të pranoj kërkesën për zëvendësimin e masës së arrestit në burg. Dhe kërkesa juaj është për dhe që është i lirë në gjendje të lirë dhe që është edhe në kuadrin e praktikës të gjykatës drejtave të njerit në Strasburg në lidhje me çështjen e Thoma Gëllçit, cilën kam përfaqësuar, kam qenë avokati i çështjes. Ishit ju avokati i zotit Gëllçi? Po. Kështu që ky është procesi juaj më i rëndësishëm në karrierën tuaj? Unë konsideroj gjitha çështjet. Po kjo në aspektin, po themi, internacional, ndërkombëtar. Kam pas shumë çështje që vërtet, për shembull, një nga çështjet që unë jam që po e vuaj në aspektin profesional është çështja e Samir Tahirit. Po pse po e vuani zoti? Po s'mund të shkoj me akuzën që shpërdorim detyre se u mbush vendi me kanabis për ministrin e brendshëm. E para punës njerë ka një sistem hierarkik për të shkuar te titullari. E para. E dyta, ministri i brendshëm është funksion politik. Dhe ai dënimin dhe gjykimin ja. Është drejtor policie. Dhe gjykimin dhe dënimin ja jep kutia votimit. Dhe e fundit fare, për ato episode se po futemi te çështja e Samirit, Tahirit, që këta e kanë iniciuar procesin, Italia i dha pavajsi. E mbylli. Edhe i provoi në mënyrë perfekte për 2 vjet, deri në faturat fiskale. Po ç'ndodh tani me zotin? Tash jemi gjykatë të lartë. Është gjykatë e lartë. Po. Për gjithë procesin. Po. Po për zotin Veliaj, kur pritet vendimi në gjykatën e lartë? Së zbardh vendimi, pra thash. I gjykatës gjykatës së apelit. Po çfarë? Ka afat, ka sufizim? Po kjo është pra që afat ka me ligjin. Një muaj që do. Po s'ke ç'të bësh, se kjo situata. E kupton? Kjo që thash që u hoqën nga 400 gjyqtar, u hoqën 170, mos gabojmë, ë? Po, sepse bashkë me prokuror janë gati 300-400. Po, 300. Po kush i zëvendësoi? Nuk e zëvendësuar. Po s'janë zëvendësuar. Çështjet vazhdonin e vinin. Po mirë, magjistratura funksionon. Po me sa funksionon? Po me 20-30 veta në klasë. Një që para, po eksperjenca e tyre. Ata shkojnë në përreth, ata nga rrethe që kanë 5 vjet punë. Po duket vetja si 45-ën, zoti? Pak a shumë. Pak a shumë, ë? Si 45-ën. Po. Unë kur them pak a shumë e kam shqetësimin tek problematika e individit. Sa koha i duhet atij që të mbaroj punë me gjyqësorin. Mirë apo keq? Kam 2-3 foto që do doja ti të mi komentoni. Ju lutem regjia nëse është e mundur, po përpara se cili është mendimi juaj për prokurorin e çështjes së zotit? Ju bët një vlerësim maksimal për zotin Altin Dumani dhe më erdhi shumë mirë. Ka shumë debate për dhe akuza dhe vetë zoti Veliaj, ajo
që ndodhin gjykat, ju ishit aty në masën e sigurisë. Po. Si është e vërteta? Tash më ke vënë një pozicion që unë të marr pozicionin e qeverisjes ata që vlerësojnë kuadrin gjyqësor dhe kuadrin. Për mua është një profesionist shumë i mirë. Për mua. Olsi Dado. Ky s'është Olsi Dado. Më fal. Ky është Erion Bani. Erion Bani është gjyqtari. Po, është profesionist shumë i mirë. Po s'ka problem. Është profesionist shumë i mirë, se kam. Është ik skolaresk. Dhe mirë bën, që bën shumë vendime të gjata. Është proceduralist shumë i mirë. Po, do ndojnë defekt. Po, patjetër, ju jeni i lirë. Unë e njoh personalisht. E keni pasur student? Jo, se kam pasur, është i ri. Po? Po, kemi qenë bashkë se në këshillin e drejtues të shkollës magjistraturës, ky ishte nga radhët e studentëve antar. Edhe gëzoj respekt për koreksin, është i përkushtuar në detyrë, natyrisht, duhet të shlirojnë çik nga akuzat, mos mbrojnë shumë akuzat, të trajtojnë të barabartë. Do nuk keni të barabartë në sallën e gjyqit? Kërkesat tona shpesh nuk merren konsiderat. Dhe kjo nuk është vetëm me sëmundje ose vretje që ja bëj Zoti Banit, ja bëj gjithë gjyqësorët. Çfarë ndodhi në atë sepse ju jeni aty në atë debat? Jo, nuk kam qenë aty. S'ke qenë aty? Po se ishte Erion Zotvelia, nuk ishte të zonjës Zoza. Po opinioni juaj cili është? Shiko, unë po them vetëm kaq. Po? Të pandehurit, ai që është masekurave, ati t'i lejo të thoj çfarë të doj. Të hesht, të mos flas, të flas, gjëre gjatë, po brenda objektit të gjyqit, edhe mund të shaj. Po nuk lejo të shaj. Mund t'i lejo, thash, nuk mund t'i thuash mos fol. Mund t'i thuash disa herë. Sepse ne kemi pas me grupet kriminale, kemi pas që çfarë si kanë punuar prokurorëve. Po mirë, kjo nuk është normale, zot. S'është normale. Po është tjetër gjë çfarë duhet, se s'më le ta them. Ati lejohet, por prokurorit në asnjë mënyrë. A e keni fjalën për prokurorin? Në asnjë mënyrë. Kur them në asnjë mënyrë, në anëse është shteti aty. Flet në emër shtetit. Cili është mendimi juaj për Dadon, për prokurorin? Shiko, unë e kam thënë dhe po e them prapë. Çdo prokuror ose çdo gjyqtar, po? E pret me ky është Olsi Dado. Po, ky është. E pret me kënaqësi kur dhe me indiferentizëm pa pasion, kur them indiferent, kërkesën e mbrojtjes ose të personit në netim për ta përjashtuar ose për të thënë një konflikt. Dhe unë personalisht, e kam thënë gjithëve, duhet çdo prokuror, çdo gjyqtar kur ka një pretendim të tillë ta jap dorëheqjen. Është tjetër gjë, pranon drejtuesi apo jo, se kështu është. Gjyqtarit ja pranon apo jo kryetari. E vendos ai. Kur jep dorëheqjen. Kur e kërkon pala dhe se jep dorëheqjen, atëherë është trup gjykues. Kurse në këtë rast ka një procedurë për prokurorët. Por prokurori ta jepte pasaj është tjetër gjë, sepse duke dhënë vetë dorëheqjen, demonstron që s'ka asnjë pasion për çështjen. Që nuk e kthen çështjen në konflikt personal. Gjë që kjo gjë e kompromenton. Ka një konotacion tani personal. Është kthyer, por i të së vërtet. Do jemi ballkanik, e kemi temperamentin, jo të hakmarrjes pa atë të prekjes së sedrës edhe bësh pasionant më shumë. I besoni zoti Axhia që zoti Dado po edhe të tjerë janë mbështetës të djathtës edhe po bëjnë dhe politikë? Shiko, nuk besoj shumë në këto gjëra, sepse çështja është çështje, edhe në fundit do shkojmë me prova në gjykat. Sa do pasion të jesh i pozicionuar politikisht. Jo nga Dibra, jo i PD-s, jo i djathtë. Absolutisht, unë thash për zotin Domani. Ai ka qenë prokuror në... Foton tjetër atë do kemi besoj, Regjia. Po, është ajo që thash. Ku e keni njohur zotin Domani? E kam njohur shumë shpesh, që në Sarandë kur ishte prokuror. Ka qenë ai? Po, edhe në shkollë magjistraturës kur ishte. Ku ka qenë në shkollë magjistraturës? I keni dhënë mësim? Jo, si kam dhënë mësim, po kam asistuar në mbrojtjen e diplomave.
kur zoti Berisha tha ato fjalë kryekriminale etj. Si u erdhi? Shika. Tash e dim, jemi rritur me plakën me zotin Berisha. Me zotin Berisha dihet që po i ndërpreve rrugën, do presësh ulërisë e zotin Berisha në parlament që kur bëj reforma Maksa Xhia do të zaptoj drejtësinë. Unë s'mora si pozicion, asi gjë fare, isha aty ku isha. Edhe ata që morën pozicione, asi gjys fjalë nuk tha. Pra dihet zoti Berisha po i dole në rrugën e vet, mo me të drejtë pa të drejtë tash. Për të gjithë ata që nuk e dinë, zoti Maksa Xhia ka qenë prokuror i përgjithshëm, ka qëndruar 4 muaj. 4 muaj, 5, më fal, se to isha një muaj. 5 muaj. Sepse nuk pranoi të merrte urdhra. Tha ja mund po histori e vjetër, po. Vjetër, po është dinjitoze në jetën tuaj. Po mirë. Dhe mua më vjen shumë mirë që ke këtë në mënyrë absolute. Shiko, nuk e them nisur nga asnjë interes. S'kam parë fare probleme me pa unë kam çështjen, përfaqësoj çështjen, biles takojmë shumë përzemërsisht, biles më ka thënë çat ket probleme për avokatin, e ke derën e hapur për gjitha këto problemet. Edhe ja kam thënë shqetësimet e mia. Ja kam thënë, për mua ka marrë barë të rëndë. E di sa ka marrë barë të rëndë? Barë shumë të rëndë, edhe më të rëndë se kjo e ka familja vetë. Si e bën jetën? Fëmijët e tij kanë humbur fëmirin. Sepse është të rish me bodyguard, mos shko këtu, mos shko atje. E kemi një hero të gjallë, zotin Dumani? Të gjithë. Ky po. Se ky lakohet. Ky lakohet më shumë, se është drejtues. Edhe ai që do vi, prapë ai do lakohet. Po një frikë është që kur ti mbaroj mandatin zotit Dumani, ai mund të marrë edhe mandat tjetër, po do mbaroj edhe të tjetrin. Pastaj, a janë të tjerët në lartësinë si zoti Dumani? Shiko, po ti je strikt me detyrën, je në lartësinë e zotit Dumani. Ai është strikt. Po në rregull.